Zilja e orës së 5 i zuri brenda salës së arsimtarëve. E përshkak se nuk e nisën mësimin me ko, 11 mësimdhënësit e shkollës Emin Durako u mbyllën me qeles brenda kësaj sale nga vetë drejtori. Ky fundit e mohon të këtë ndodhur diçka e tillë dhe nuk ka pranuar ta komentoj rastin para kamerës. Drejtori i shkollës Emin Durako, këtu në Kaçanek, zoti Avdyl Reka, e ka mohuar se i ka kyçur brenda sallës së arsimtarëve një numër të stafit të kësaj shkolle, por na ka treguar se si mas disiplinore ndaj tyre, të cilët janë vonuar në orën e mësimit, ata nuk i ka lënë ta zhvillojnë mësimin në orën e radhës që i bie të jetë ora e 5. Të gjithë mësimdhënësit kanë pranuar për klanin se drejtori i dënoi duke i ngujuar, mirë po për shkak të rrezikimit të vendit të punës nuk deshën të dalin para kamerës. Por për incidentin i kanë dëshmitar vetë nxënësit e tyre që i kishin parë të mbyllur. Murtezane, Gjelilje, Flamuri... Mësimdhënësit që folën jashtë kamerës, thanë se Reka nuk i mbyll brenda vendit të punës për herë të parë dhe nxënësit kanë posuar më së shumti nga ky veprim i tij. Unë në orën e 5 kam qenë duke mojtë mësim, kënë pasu në ato rëtës dhe nuk ka rrasëntarja e që në ato orë. Për rastin është njëftuar edhe drejtëria e arsimit në Kaçanik. Në asë një mënyrë nuk e arsëtoj, në asë një mënyrë nuk është. Nëse ka ndohë një veprim i tillë, absolut për mua është shumë i paarsyeshëm, nuk arsëtojtë. Sepse shkollat e komunës Kaçanikut kanë rregullore të detajizuar. Si pas drejtorit të këtij digasteri, Zahir Doda, ky rast do të hetohet dhe në rast të vërtetimit, komuna do t'i marrë të gjitha masat e dhura disiplinore ndaj drejtorit Reka.